çfarë ti themi ne tani kësaj? Është e lejushme në mënyrë absolute, por unë më vjen keqë sepse duhet të masim dhe gjendjen shpirtërore të tyre. Kush në pareqe gjendjen shpirtërore, gjendja psikologjike? Një raport psikologjik. Duhet më patjetër të kem psikologjik dhe në bazë të raportit psikologjik dhe rendimit psikologjik që këta kanë, duhet të merret masa e dënimit për ta. Sepse shumë dënohen shumë njerëz dhe nuk shikohet ana psikologjike. Ajo më të vërtet nuk e ka lënduar nipin e saj. E ka marr, por nuk e ka lënduar. Dhe si të shikot dhe fëmija jo, është shëndoshe mirë. Ajo thot nuk e kam lënduar fizikisht, por të alargosh fëmijën nga nëna nuk ka lëndim më të madh, patjetër. E ka lënduar shpirtërisht, por akte fizike nuk ka kryer në të. Patjetër. Sepse kjo tregon se ajo me të vërtet ka dashur që ta marrë dhe ta rrisë vetë. Që fëmija me pa baba të jesi edhe pa nën. Dhe kush ta rrisë, ta rrisë në gjyshërit. Kjo është, domethënë, një mentalitet i vjetër i jonit shqiptar, të cilët është djalit ton dhe duhet ta rrisim ne jo. As nuk ka mentalitet, as nuk ka tradita, as nuk ka zakone që ty mund të ta heqë fëmijën, as nuk ka ligj as shtet, sepse dhe nenet janë të qarta dhe të rregullta. Unë nuk e kuptoj se pse i zgjatin dhe këto, sepse tregonte dhe Zoja aty që kanë dashur të më marrin kujdestarinë e fëmijës. Ku shkuan këto ligje dhe këta shtete të cilët shkojnë dhe ankohen dhe i zgjatin, i stërzgjatin? Këtu është edhe një faje ligjore. Ata kanë tentuar. Është edhe një faje ligjore. Pse është një faje ligjore? Sepse dihen nenet, rregullat ligjore janë të qarta. Kur është i vdekur njëri prind, fëmijën e merr prindi tjetër. Me një firmë fare të thjesht, pa i zgjatur seanca gjyqësore, ato mund ta formosin dhe t'ia japshin nënës së tyre. Pse e kanë zgjatur që një vit? Jo të marrë kujdestarinë nëna, jo të marrin gjyshërit. Çfarë është kjo? Prandaj kjo është neglizhenca ligjore, i kanë quar dhe ju kanë dhënë hapësirë dhe motivacion pozitiv që edhe gjyshërit t'i kryjnë këto akte. Prandaj po kryjnë dhe këto akte dhe këto lloj veprime në Shqipëri, edhe nga neglizhenca e moskryjes së detyrës ligjore. Dhe këto kanë marrë sikur marrin një pozitivitet, sikur marrin, domethënë, një forcë, ligji po na ripërsëritet, ligji po na jep një hapësirë, një variant të cilet do e shtym këtë seancë, ka seanca të cilet i kanë zgjedhje të shpejta, i kanë zgjedhje momentale. Pse i zgjatësin? Atëherë thonë pse arritëm në këtë pikë, në që të bëhet ky lloj veprimi dhe dalin si hero këta. Ja sollën fëmijën. Ja u ka sjell gjyshja sepse për shtet nuk e sollën. Kësollën, ajo e solli, me të vërtet e solli nga frika e shtetit, sepse po mos ishte përsëri nuk do ta sillte. Prandaj unë nuk bin dakord me zgjatjet e tyre ligjore që i bëjnë nëpërmjet këtyre gjykatave, këtyre gjërave, janë neglizhenca moskryese punës së detyrës së tyre. I kanë marrë përsipër një proces që është nul, sepse nuk ka bazë ligjore, derisa nëna është gjallë, nuk diskutohet që fëmijën do ta rrisë nëna biologjike. Që në seancën e parë i jepet firma nënës. Po. Formos ca dokumente dhe ajo ik me atë firmë që e ka hedhë, ajo nuk ka gjyshër apo nuk ka gjallar apo kushdo tjetër që është ty ta merr, ta jep të drejtën ta marrësh fëmijën e dikujt tjetër. Ai është i yti. Dhe ti do ta rrisësh. Ajo që më bëri çudi nga gjithë lajmi ishte që të tre këta persona ishin të kthjellët dhe ishin në bashkërendim dhe ishin dakord të tre që ta bënin këtë akt. Pra nuk doli dikush nga këta që ti thoshte nënë dashur çfarë po bën, ose bashorti ti thoshte grua e dashur, ai është nipi jon, nuk është djali jon, nuk mund të zvendësoj dhimbjen e humbjes së djalit duke rrëmbyer nipin, duke hequr nipin nga nëna biologjike. Dhe dyshoj që megjithatë do të shohim se si do të zhvillohet procesi. Për momentin ata janë të arrestuar, pra gjykata e Durrësit i ka lënë në burg. Megjithatë kjo është një ngjarje që ka edhe një mesazh të fortë brenda për te këta lloj njerëz, aq sa të duken të arsyeshme, aq sa të duken të qetë, aq sa të duken ty të kontrollueshme, këta lloj njerëz të cilët kanë përjetuar vdekje, ato aty i kanë dhe kanë rendimin më të keq mendërisht. Madje kanë të prekur psikike në njeriu, të cilët njeriu mendojnë e ruajnë qetësinë momentale, sepse po ti shikosh më mbrapa, ato e japin veten dhe e paraqesin veten. Ndërsa aty kur janë, për shembull, ato kanë një ruajtje qetësie momentale, po kanë një rendim të psikikës së njeriu, të cilët të duken të qetë, por janë të mbi ngarkuar, kanë mbi ngarkesë mendore dhe nuk arrin ta kontrollojnë veten, ta logjikojnë veten, nuk arrin të flasin me vetveten, të bëjnë dialog me vetveten dhe ta pyesin çfarë po bëj, sepse i ka pushtuar dhimbja.
Prandaj unë them ato edhe aktin që e kanë kryer, ndoshta është edhe kjo varianti tjetër që e kanë kryer edhe nga mos kontrollimi vetvetes, nga dhimbja që kanë përjetuar. Po, nëna kuptohet nga dhimbja, por deri diku vllai në një moshë më të re, shikot tek vllai përsëri dhimbja nuk është e barazuar me ato. Jo, nuk ka barazim. Dhimbja e familjes apo? Dhimbja kanë të gjithë familja, po dhimbja si prindi, domethënë nuk mund të ketë barazim. Po, pra. Nuk ka një barazim. Ndërsa vllai mos është ai që i ka shtyrë dhe këta, ose pleqt, do më thënë, e kanë hedhë si ide dhe e kanë kryur të tre së bashku. Po, të tre së bashku e kishin kryur. Po, pra, ne duhet të gjemë autorin i cili e ka hedhë si ide. Nuk besoj se e kanë hedhë të tre së bashku si ide. Kush e ka hedhë ide në para? Por e kanë bështetur njëri tjetrin. Edhe kjo është pra, hedhja ides më përpara ai duhet të analizohet dhe të psikoanalizohet me një psikolog. Ose psikiatër, dhe psikiatër pse jo. Dhe duhet të ta shikojmë gjendjen e tij. Kush i tha atij dhe çfarë i tha mendja atij, sepse duhet ta analizojmë nga ana psikologjike, se pse e mori ose pse hodhi këtë ide që t'ia fshejmë fëmijës. Dhe ta shikojmë rendimin e tij psikologjik. Nëse është njëri prej prindërve, më të vërtet ka rëndesë psikologjike. Nëse është i vllai, më të vërtet duhet të shikojmë gjakftotësinë e tij. Mm-hmm. Sepse për të mbushur boshllëkun që i ula vllau i grua i vet. Është merruar deri në pikën sa mund të kërkojë mbrojtje dhe nuk e di se si do të shkojë tani sikur më vonë situata sepse ai fëmijë pa diskutim që do ketë nevojë edhe për gjyshrit, por në kushte të tilla nuk do të gjyshrit. Po tani ku do ta marrë besimet? Ku do ta marrë ajo? Këtë do thoja, ku do ta marrë ajo besimin që tani do t'ja u çojë çdo javë gjyshërve? Sepse një nën shumë e re, 23 vjeçë dhe kishte vendosur pa i dhënë të drejta shteti, ligji, ajo kishte vendosur se çdo javë t'ja ulinte, çdo fund javë t'ja ulinte niprin e tyre. A nuk ishin të kënaqur ato? Ajo me pak fjalë po arrisnin të dy. Si nana vetë dhe nipër. Po, e ka dëshmuar ajo që ne donim ta merrnim sepse na zvendçonte dhimbjen e tyre. Po, pra, këto nuk e vlerësuan sepse me pak fjalë ato po e rrisnin dhe po ja zvendçoshin dhimbjen. Nuk ka dhimbje, dhimbja nuk zvendçohet. Dhimbje me dhimbje njeriu mësohet, as nuk kalohet, as nuk shërohet. Thjesht mësohesh duke jetuar çdo ditë me të. Kjo është dhimbja. Por unë do të thoja edhe një diçka tjetër për këtë rastin që doja të thoja për nënën që është 23 vjeçë, doja t'i thoja një bravo për vendimin që kishte marrë që në fillim dhe pastaj do të thoja që më vjen një keqardhje shumë e madhe për të e cila e përjetoi plus vdekjes edhe për të nuk kishte një rast, kishte edhe kjo vdekjen e bashkëshortit. Që është dhe plus që ja morën dhe fëmijën nga krah, kjo kishte dy dhimbje plus. Edhe plus e treta ishte që është dhe më e re, 23 vjeçë. Që çfarë do t'i themi kjo? Kjo kontrollon veten. Kjo kishte dhimbje, kishte vdekje, vdekja ishte edhe për këtë. E kanë trajtuar si inekzistente, le të themi. Nuk e kanë përfshirë fare. Po i marrin djalin edhe po zvendçojnë dhimbjen me djalin tonë dhe. Po kjo kishte dhimbje sepse kishte humbur bashkëshortin. Tani dhimbja e dytë dy fish ishte që ja morën dhe djalin. E plus se tjetra ishte që është edhe një moshë që po rritet, ajo po rritet vet, 23 vjeçë po rritet vet. Dhe çfarë të rritet, si të rritet ajo? Ka nevojë të rritet vet ajo. Tani ka nevojë të rimarrje veten kjo. Kjo zonjë tani zonjës është vajzë gocëre, edhe pse është bërë nën, ajo është gocëre. Nënëre. Që ajo ka nevojë të rimarrje veten në shpirtërisht, pika e parë. Pastaj psikologjikisht dhe pastaj ajo do një qetësi dhe do një hapësirë të veten që nuk duhet ta shqetësojë askush këtë ditë pavarësisht se ajo tani është nën rrëmuj. Sepse me të vërtetë duke edhe në bazë të ligjit dhe ligji këtej, dhe fëmia e mirë shqyqur se ju rikthye këtej, dhe mosha që ka këtej, si do ta marrë veten kjo? Uroj të ketë njerëz të cilët ta mbështesin të paktën me fjalë. Edhe të ketë mbështetje shpirtërore, se për këtë ka njeriu nevojë. Edhe me moshën që ajo ka nevojë për mbështetje, edhe për mbështetje psikologjike, edhe për mbështetje mendore, por pika parë për mbështetje shpirtërore ka nevojë. Një rast që duhet të marrim sim të tjerët. Me qartë, një mbyllje më së miri pra një rast për të marrë mësim dhe për të reflektuar. Po. Do ta devijojmë nga aktualiteti social dhe do të kalojmë pak tek Big Brother, ashtu si çdo javë.